Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah në falendrojmë, atë e madhrojmë për ti ndihmë dhe falë e kërkojmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu alaihi wa sallam ja të rëgjim. Në këtë sofër të syfirit dëshirej të atë rëgjim një të rëgjim, po titulli dhe tjetë 2 plus 2 plus 2 plus 2 rëqate, rëqate sa ma shumë natën netët e mbetur të Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: "Salatu al-leili mathna mathna, fa idha khafa ahadukum subh falyutir." Namazi i natës është dy rekate, dy rekate. E nëse dikush për ju i frikohet agimit të mëngjesit, le ta fal vitrin. Kështu i edukonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët që natën ta kalojnë në adhurim. Jo në televizor, jo në kafene, jo në çajtore, jo rrugëve. Jo në mëvetë të kota, po në namaz, në adhurim. Fale i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjat i ajnteshin kamt e i thëjke Aisha radiallahu anha pse për mundon vete kur Allahu ti ka falë mëkatet thëjke a nuk duhet t'jem rob falendrues për namazin natës është tradit e burave të devotshëm me cilën dalosh në jetën tone dhe vazhdojnë këtë Ramazan të shtosh një ditë për ditëve njeri për ashave erdhët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i mallëngjuar i mërzitur me lotë në sy i tha ja Rasul Allah kur na mërë mali në dunja vim të ti në shpet shofim e qmalimi e hekim malin për ty e knaqemi të të fa po tham shkoj menja shpet duke nejt kur ty im gjenet po Allah në bën banor gjenetit tha kur ty im gjenet e ti kemi qenë firdaus e na Allahu edin kënë nga me qenë gjenet ndoshta të dera e gjenetit apo kamesi ti shumë nalt Kur të na marë mali me të pa, a thu valë, si kina me mujtë me të pa? Shumë naltë nuk mujna me të pa. E u mërzita shumë. E u malëngjeva shumë e erdha me të pa. Shikoni qëfar gale kishte, kjo ashab, shoki pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E atëherë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, qëka i tha? A e dini vëllëzër të ndëruar a moda, cilë është rruga me qenë bashkë me pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem? Tha ajin ala nefsike bi këtërët i sugjut dimoj vetës duke bërë shumë sejtë 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 vazhdojnë dhe sa afroështë dhe arinë të pengamberi sallallahu aleyhi vësallam mos u mërzit mos i logarit numrat a usosën apo nuk usosën logarit të ku jetu ke shku ku kime mri as ka morë mali me qenë shok me pengamberi sallallahu aleyhi vësallam në gjennet a nuk donë me qenë shokrua si ti në gjennet Nëse donë vazhdo rrugën e namazit e natës, rrugën e burave dhe vëqëm arin, dhe të shëshërimi për nga meri, sallallahu arsën në gjenet, Allahu në bof të këtil, o selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.